me kualitet full high definition i dasmave apo hengjeve tuaja familjare. Që ti posedoni momentet më të lumtura dhe të paharruara të jetës suaj. Realizimi i fotosesionit bëhet në studio të televizionit ton ose në lokacione të ndryshme sipas dëshirës suaj. Për ju, kemi zgjedhur fotografët më profesional që momentet më të bukura të jetës suaj t'i kujtoni gjatë. Që dita më e veçantë e jetës suaj të jetë e mrekullueshme dhe prallore, mos hezitoni dhe na kontaktoni në numrin tan të telefonit 044 90 20 20 ose vizitoni zyret tona. Gjendemi te Pallati i Mediave në Prishtinë.